Misionare dhe misionar, qendrestare dhe qendrestar, mbrëm Luani u zgjua, mbrëm pas një dekade e përlotur nëna Shqipëri ka fjetur e buzqeshur. Këte buzqeshje ja dhuruat ju. I mbaj mend ditët e para të janarit. Mbaj mend fjalët e para të thëna këtu. Më kujtohet se jam shprehur para jush. Sa herë ju shoh nga kjo dritare, ndjeja se frynte erë e ndryshimit. Është thuajse hyjnore të shohësh se vetëm në 50 ditë një erë, ajo erë mbrëm, ishte kthyer në uragan të pandalshëm ndryshimi. Me guximin tuaj, sakrificën tuaj, me fjalimet tuaja të zjarta, plot pathos, frymëzuese, ju rrugën e shpresës e shtruat në uraganin e shpresës, bulevardin, Tiranën, Shqipërinë e shpresës. Prandaj dhe sonte duhet të nis fjalën time me një falënderim dhe mirënjohje të pakufishme ndaj jush. Një falënderim. Një falënderim për të gjithë ju guximtarë që ndihet më të vështira për opozitën, nuk u trembet, qëndruat palkundur për kauzën e drejtë që ju besoni. Një falënderim për të gjithë ju që dhe ditë më të vështira qëndruat çdo natë këtu, në çadra, pa çadra, në shi, në acar, për të vrarë friken tek shqiptarët. Një falënderim sonte nga ju atyre qindra mijëra shqiptarëve që mbrëm si shqiptarë të vërtet mbushen bulevardin e Kombit në një kohë që kuna atyre ishte tentuar çdo lloj forme presioni, frike dhe intimidimi. Si shqiptar të vërtet, ju nuk u mashtruat, ju nuk u fiksuat, por mbrëm, qëndruat dhe dhatë qartë mesazhin për Shqipërinë dhe botën. Se jemi këtu, se jemi në këmbë, se jemi në misionin tonë në betejë pa kthim, për votën e lirë, për identitetin tonë, për pluralizmin, për demokracin, për vetën familjet tona, për të ardhmen e rinisë dhe Shqipërisë. Faleminderit shumë miq, mirënjohje të pakufishme të gjithëve ju, që me guximin, entuziazmin e energjinë vulkanike e bët më të bukur, më madhështore se kur, kryeqendrën e vendit, inaugurohet për qytetarët shqiptar, misionin e shejtë, të kthimit të votës lirë tek shqiptarët dhe të fitores plebishitare të opozitës. Një vlerësim të veçantë kam përdrejtuar si qendror dhe lokal të Partisë Demokratike dhe të gjithë organizatorët e uraganit që me 20 shkurt ktheu Shqipërinë në rrugën e fitores. Për të gjithë antarët, simpatizantët, mbështetësit tanë që umblodhen dje në Tiranë, zbashku me popullin opozitar dhe ndryshuan historinë. Një vlerësim të veçantë për deputetët e Partisë Demokratike që nisën të partë betejnë pa kthim në parlament dhe të mos bindet civile, dhe një akt përgjegjësie të lartë, vendosen të bashkohen
në diversitet, në nçatin e shtëpisë tyre, rigjallruan gjithë familjen tonë të madhe dhe jo vetëm. Bashkimin diversitetit deputetëve të Partisë Demokratike ka futur tashmë politika dhe demokracinë shqiptare në një epokë të re, frutet e cilës do t'i shihni tamam kur ne të kthehemi në pushtet. Një mirënjohje veçantë për të gjitha alat tanë opozitar për kontributin e tyre. Bashkimi ynë është fitorja e Shqipërisë. Të dashur miq, unë në emër tuaj duhet të dërgoj një përshëtetje dhe t'i përqafoj të gjithë ata qendrestarë të cilët u arrestuan barbarisht dhe u keq trajtuan nga bandit me uniform. Dhe t'u them se të gjithë ne jemi me ju dhe të parajmëroj banditët, mos prekni protestus paqësor, sepse do ndaj shumë keq. Mos prekni protestus paqësor, se nuk mund t'imaginoni ato që do të psoni. Mos bidja civile nuk je forës dhe kufi që nuk më poshtë. Mos batoni urdhra të ministrave kriminel që mbrojnë krimet e tyre. Lironi me njerë protestuosit paqësor. Të dashur miq, nata e mbrëmshme ka ndryshuar fatet e Shqipërisë. Katër arritje kryesore shënoi uragani i 20 shkurtit. E para, ju mbrëm me uraganin tuaj shembët piramidën e mashtrimit të Edi Rams dhe ja dogje të gjitha ata miliona euro që kishte shpenzuar në luftën kundër opozitës. Bas natës së djeshme, Edi Rama nuk ma shtron dot as njerëz të ti me të afërt, jo me shqiptarët. Me çftyrë do t'ju thot ai shqiptarëve mas uraganit të djeshëm se opozita është e dobë, se Sali Berisha është i izoluar. Me çfutur do t'u thot Edi Rama shqiptarve se shqiptarët e duan në një kohë kur ata dolën në uraganit më të madh që mbahet mend, pikërisht kundër aleancës së qelbësirave me nkrye Edi Ramën. Si do ketë ftyrë Edi Rama të mbahet ende peng me gjukatat e ti vullën e Partisë Demokratike për lulbraven, çdo mashtrim të cilin Edi Rama bazonte luftën, në të cilin Edi Rama bazonte luftën e tij kundër opozitës, mbrëm është shembur. Dhe me shembin e këtyre mashtrimeve ka nisur dizintegrimi i klanit kriminal të rilindjes, i sektit kriminal të rilindjes. Do të shihni shpejt, socialistët e ndershëm do zgjohen dhe do kuptojnë se Edi Rama dhe rilindja ja u ktheu partinë e tyre
në një shpell krimi, miq, mbajnë mend këto fjalë, do ta shihni se si në fund, rilinja do reduktohet në dy njerëz, vetëm në dy njerëz. I gjeni dot kush janë ata? Edi Rama dhe Lulzim Brava. A e dini pse? Sepse janë të vetmit që edhe në fund besojnë mashtrimet e tyre. Rama beson se e duan shqiptarët, kurse Brava beson se i takojnë fondet publike të Partisë Demokratike për t'i përdorë për qëllimet e tij. Arritja e dytë e madhe e uraganit të 20 shkurtit është jehona ndërkombëtare e jashtëzakonshme e tij. Vlerat e kësaj jehone janë të shumëfishta. Nga njëra anë, se cili prej pjesëmarrëve, se cili nga ju është pa nga publiki vendeve të lira, Shtetet e Bashkuara, Gjermanisë, Italisë, Francës, Spanjës, Japonisë, Australisë, vendeve veriore, si një luftar i votës lirë, i pluralizmit, i antikorrupsionit, pra, si qendrëstar i kauzave të drejta. Nga ana tjetër kjo jehon paraqiti para gjithë botës Edi Ramën, si njeriu që dhuron zgjedhjet e qytetarëve shqiptar, që arreston për motive politike pas një fakt prov dokument, një lloj si në Rusi, Teheran, Uganda apo Tunizi, kryetari i opozitës, nga frika dhe tmerri se ai kur nuk i fiton dot më zgjedhjet në këtë vend. Por në ana tjetër, kjo jehon e jashtëzakonshme uraganit të 20 shkurtit u faktoi qytetarëve, parlamentarëve, qeverive në mbar botën se Edi Rama mohon të drejtat kushtetuese të parlamentarëve të opozitës, nuk lejon krimin e komisioneve hetimore parlamentar për të rtuar vjedhjet e tij të mëdha me djegësat, sterilizatorët, partneritetet publik-private, portën e Durrësit, Parkun e Butrintit, për të hetuar 140 udhëtimet e tij në 18 muaj me avion taksi që niset nga rina si jashtë çdo kontrolli dhe me të cilin thuhet se transportohen me baule diplomatike qindra ton drogë dhe qindra milion euro të vjedhura shqiptarëve dhe qindra milion narko euro të klaneve të ti trafikante. Ai nuk lejon hetimin e tij sepse është i zhytur kokë këmb në krime monstruoze. Bota e mori vesh se në Shtetet e Bashkuara me 16 shkurt, në gjykatë e Washingtonit u dënuan me 3 vjet burg Charles McGonigal, i shefi kundër zbulimit të New Yorkut, vetëm se ishte korruptuar nga Edi Rama, ishte paguar me 225.000 euro, ishte paguar me një licencë nafte, e cila i kushtoi si gjob shqiptarve rreth 20 milion euro gjerë tani. Por në rast se McGonigal u dënua 3 vite burg, Edi Rama Edi Rama vazhdon të mbetet i lirë. Unë mund t'i them këtu dhe t'i qoj një mesaj atje në Surrel ku ndodhet, se uragani Rama është betuar, se kur nuk do t'ket amnisti për ty. Çfarë do manovre që t'bësh, sa do që t'lobosh, çfarë do pendese që t'firmosish, do t'gjukohesh për krim në shëmtur që e ke kryer ndaj Shqipërisë dhe ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Miqtë e mi, dje
shqiptarët me uraganin e tyre i bën pretensin publike më të fuqishme Edi Rams për vjedhjet e tij të shekullit, për skandalet e tij të shekullit. Kjo pretensë jehoj në të gjithë botën. Së treti, arritje e tretë, është se sot të gjithë ju mbarë shqiptarë besojnë në fitoren e Partisë Demokratike. E theksova dhe dje se momenti që fiton është momenti kur ti beson në fitore. Dhe uragani i djeshtëm ishte aq vendimtar për fitoren e Partisë Demokratike. Sa ç'ishte rrëzimi shtatorës Enver Hoxha për fitoren tonë të parë. Arritja e katërt, dhe kjo është më e rëndësishmja. Nga dje, kur nuk mund t'ju thot më njëri se jeni vetëm, se jeni pak. Të dashur miq, të gjitha sulmet që janë bërë opozitës këto dy vite kanë patur një qëllim, kanë dashur të krijojnë tek ju ndjenjën e vetmisë. Nuk ka qenë lehtë për ju. Keni parë të gjithë makinerinë e propagandës Edi Rams, disa nga mediat më të fuqishme të vendit, diplomat të korruptuar nga Rama, që kanë dashur të krijojnë ndjenjën e vetmisë, ndjenjën e izolimit. Por miq, ju nuk jeni kur vetëm. Shqiptarët janë me ju, e pat vetë dje. Dhe unë ju betohem, se kur janë shqiptarët me ju, e gjithë bota do jetë me ju, e gjithë bota do ju respektoj, e gjithë bota do ju vlerësoj. Dje u faktua se familja demokrate është më e madhja, më e bashkuara, më e fortë se kur sot. Familja demokrate ka përfunduar reflektimin e saj, ka nxjerrë mësimet nga opozita e saj e gjatë, ka gati projektin për shpëtimin e Shqipërisë dhe tani asgjë nuk e ndalon dot atë me për ardhjen në pushtet. Sepse ne jemi shpresë vetme që po ruajmë pluralizmin, sepse ne jemi vetë të vetmit që po qëndrojmë për traditën dhe dinjitetin e popullit shqiptar, sepse jemi të vetmit pushtet që nuk jemi korruptuar nga Edi Rama dhe po e zbërthejmë gjithmonë më shumë aferat e tij të tmerrshme, një vjedhës i papërmbajtur, një diktatoruc i ult. Këto na bëjnë neve shumicë. Këto na bëjnë neve një rrezik të madh për regjimin, këto na bëjnë neve fitues të sigurt. Sollëm si fillim shpresën te rruga e shpresës. Dje shpresa solli besimin. Nesër besimi do sjell fitoren. Fitore, fitore, fitore. Të dashur miq, kam vetëm një kërkesë për ju, për të gjithë ata që dje firmosën me uraganin e tyre fatin e Shqipërisë. Uraganin e djeshëm të mos e shohim si një arritje, por si një start, si një piknisje. Nuk ka më sulm që na zbraps ne, nuk ka më kohë për të humbur, o sot o kur, ti futëm i punës. Shqiptarët na besojnë dhe na mbështesin. Mos bindja civile do vazhdoj. Shqipëria do kthehet normalitet. Vetëm kur Edi Rama
të iki, të krijoj qeverinë teknike, të ecim ndaj zgjedhjeve të lira të ndeshme. Dhe ja këtu po i them, hiq nga menja skenat e Vučićit, se po t'jap fjalë në nderit, në qofë se guxon, ta aplikosh një sken të tillë, atë që ka psue baba yt shpirtor rrugëve do t'a psosh ti për zgjalli. Mos luaj! Mos luaj me lirinë e shqiptarve! Mos luaj me votën e tyre! Armik! Qeveri teknike, me ty s'ka zgjedhje, ne jemi për zgjedhje, qeveri teknike, zgjedhjet lira, ne jemi luftarë të votës lirë. Miqtë e mi, proteste e djeshme ishte një thirrje fuqishme për çdo demokrat që të vjetë fishoj për tjeket, sepse fitoria po na pret. Sot ju jeni qindra vetë këtu, por e pat dje se mrapa jush keni qindra mijëra të tjerë që dolën në shesh, por të sigurt jeni ju se ka qindra mijëra shqiptar të tjerë që ende nuk kanë dalë nga shtëpitë e tyre, por që na mbështesin, na duan, që e duan Shqipërinë. Është koha që njerëzisht të trokasim në shtëpitë e tyre, në vatrat dhe zemrat e tyre, të tregojmë se opozita është në këmbë, të kërkojmë të mos ikin nga Shqipëria dhe të japin Shqipërisë një shans, të tregojmë se me programin e ri të Partisë Demokratike, misioni ynë do të jetë që të investojmë tek ata, tek shqiptarët. Duke i dhënë qytetarit shqiptar gjithçka esenciale që ka sot një qytetar evropian. Me piknisje më kryesore, më të parë, më urgjente, minimum jetik, dyfishim në pagave, dyfishim në pensioneve. Sepse vetëm duke investuar tek shqiptari Shqipëria do ngrihet lart. Vetëm duke investuar tek shqiptari ne shërojmë plak të kësaj qeverisje 10 vjeçare antishqiptare. Vetëm duke investuar tek shqiptari ne ndezim në zemrat dhe shpirtrat e trive shqiptar ëndrrën shqiptare. Vetëm duke investuar tek shqiptari ne ecim drejt fitoreve dhe arritjeve të mëdha. Mos ju duket asgjë nga këto e pamundur, miq, sepse mëm e provuëm se kur jemi bashk nuk ka asgjë të pamundur. Rofshi ju, rof